Faleminderit shumë Leonor, edhe për këtë prezentim edhe për ftesën së pari. Faleminderit gjithëve që po merrni pjesë në këtë diskutim, në të cilin këtë pjesën hyrëse të paktën do të tentoj me bë një lloj ngacmimi, them ashtu, të një diskutimi për një model tjetër alternativ të zhvillimit prej asaj që kemi parë deri sot në Kosovë, të jetë instaluar nga institucionet e Kosovës, qofshin ato të Republikës apo të mëhershme të institucionet e përkohshme të veçqeverisjes. Po natyrisht që para se marrë të do të kisha dashur me bë pak një lloj ndërhyrje në historinë e të menduarit edhe mënyrën se si ajo është degëzuar për të ardhur deri këtu ku jemi sot, domethënë me këto teori që i kemi. Do të kisha nisë mbase me një histori të përshpejtuar natyrisht të të menduarit filozofik për nga rjedhë pastaj edhe ekonomia se cila për çdo herë më shumë ka fillu me e marrë një dimension të një shkence shoqërore, po që është kogja autonome karshi i tjerave. Sepse, po kthehemi prapa në histori e shohim që nuk ka qenë për herë kështu. Ekonomia nuk ka qenë një deg ose një lëndë ose një disiplinë, them ashtu, e veçantë e të menduarit filozofik edhe sociologik. Edhe për qenë më i sakt, ekonomia paka shumë është konsideru si një pjesë përbërse e etikës, diskutimit edhe ligjerimit mbi etikën deri vonë, deri te Adam Smithi, paka shumë, i cili po ashtu në vokacionin e ti, në ligjerimin e ti, edhe në katedrën e ti në universitet, është konsideru si profesor i etikës, jo i ekonomisë, edhe pse në tashedim gjithë që të gjitha shkrimet, librat edhe veprat e Adam Smithi kanë qenë të përqendruar te ekonomia. Kjo rjedhë prej ne dimensionit të jetës etike për të cilin ka nisur të flitet që në kohën e Greqisë antike e më saktësisht që prej Sokratit. Pra Sokrati e ka pas këtë parimin, postulatin kryesore të tij, i cili është përmbledhur me fjalin si duhet jetoj njeri, për çka është jetë e mirë, çka mund të quajmë jetë e mirë. Dhe kjo ka qenë, si me thonë, fillimet e përsëjatjes filozofike të Greqisë antike me atë metodën, modelin dialektik cilin e ka përdorë Sokrati, që është përqendruar dhe kësaj pyetje, për çka është jetë e mirë, çka e bën jetë e mirë, edhe rrjedhimisht çka e bën pastaj një njeri të moralshëm. Edhe dimensioni i ekonomisë, pra i prodhimit edhe i mirëqenjes së qytetarëve është përbrenda kësaj fjalie. Pra jeta e mirë është përveç tjerash edhe jeta e mirë ekonomike. Dhe nga kjo lind pastaj si ndohet ekonomia nga etika deri në siç e përmenda në momentin e Adam Smithit kur fillon ekonomia me marrë një, si të them kështu, autonomi nga pjesa tjetër e etikës edhe më shndrum disiplinë në vetë. Edhe ky kapërcim është njëri prej kapërcimeve, do të kisha më thënë, cilësor. Kapërcimi i dytë pastaj cilësor të ekonomia vet është që edhe pse në fillim ekonomia ka filluar me u bë si disiplinë në vete, ajo prap e ka mbajtur këtë dimensionin e etikës, sepse është mendu se si ta gjejmë një model ekonomik i cili është më i përshtatshëm për mirëqenien e shoqërisë. Pra në këtë drejtim ekonomia edhe mas Adam Smithit nuk ka qenë qëllim në vete, por ka qenë mjet për me arritur mirëqenien e qytetarëve ose të një popullsie caktuar për brendin e shtetit caktuar. Ndërkohë që kohëve të fundit, veçanërisht me zhvillimin e asaj që quhet ekonometria dhe disiplina e tjera për brenda ekonomisë, ekonomia për çdo herë më shumë po e heq ose po e flok tutje dimensionin e tik, duke u teknizu, pra duke u shëndru në një disiplinë e cila teknikisht dhe rrjedhimisht brutalisht merret vetëm me ekonominë dhe e cila nuk e merr fare për bazë, kisha më thënë, mirëqenjen edhe ndikimin që ekonomia e ka te mënyra se si jeton shoqëria. Natyrisht që unë këtu po e brutalizoj më shumë se sa që mund ta gjejmë nëpër libra, po e brutalizoj në një formë kështu të ndarjes ideale të disiplinave për me pas më të lehtë me analizu. Ndërkohë që te tema që është përcaktuar jetë tema për cilën po flasune, aty kjo përmblidhet me një një perspektivë të majtë të zhvillimit. Pra paka shumë besoj nga kërkesa nga unë është që ta japë këtë perspektivë tjetër, e cila mund tjetë nga një pozicion i spektrit politik të majtë, se si do të duhet të ishte zhvilluar shteti edhe rrjedhimisht ekonomia. Këtu mendoj që kishte me qenë mirë vetëm sa për debat të bëjmë edhe një ndarje tjetër. Pra që ka është kjo ndarja majtë dhe dja, sepse mendoj që ka një dosë të keshkuptimit të asaj se qëfar cilësot e majtë dhe qëfar cilësot e djatë. Në fakt të dy terme, si tila, në politike marrin ose zanafilën e kanë të revolucioni borgjas frances, ku se që dini kjo e majtë e djatë ka shenë një farë përcaktimi arbitrarë.
pra në kuvendin e themeluar pas revolucionit, kuvendin e qytetarve, aty janë, kanë qenë deputetet, delegatet, përfaqësuesit e qytetarve të Francës, kanë qenë të ndarë në dysh. Pra në njën anë kanë qenë ata që kanë thënë që mbretin nuk duhet ta vrajmë, pra nuk duhet t'ja prejmë kokën mbretit, po ta lëmë të jetojë, ndërkohë që kanë qenë të tjerët, të prirë nga Robespierre, se kanë thënë që mbretin duhet ta dërgojmë në giljotinë. Edhe kështu ta përfundojmë procesin e krijimit të Republikës. Edhe këta të giljotinës kanë qenë të ulur në anën e majtë, ndërkohë që këta që kanë dashur me mbajtë mbretin, kanë qenë të ulur në anën e djathtë. Edhe kjo është ajo ndarja më e djathtë. Po në fakt e majta në përgjithësi, revolucioni përgjithësi, ka qenë zanafila ose themeli i krijimit të shtetit republikan. Pra të republikës, ku për herë pa, për dallim prej periudhave tjera të zhvillimit, janë qytetarët ata që konsiderohen si burim sovraniteti, edhe ata që konsiderohen që i kanë të drejtat e tyre kolektive. Pra deri atëherë, deri në Republikën e Francës, nuk ka pas drejta kolektive, as nuk ka pas qytetar, ka pas vartës të sovranit, e sovrani ka qenë vetëm mbreti, ndërkohë që prej Republikës Francës e tutje, më thonë në modelet e shtetit që i shohim sot, formalisht dhe parimisht konsiderohet që shteti i përket qytetarëve, ata janë burim sovraniteti dhe rrjedhimisht politika duhet të jenë në favor të tyre, pra në favor të interesit të tyre, dhe pastaj ka degëzime të shumta se si mbrohet interesi i qytetarëve, po si më thon këto të gjitha pajtohen në një parim bazë që shteti është i qytetarëve dhe politika duhet të jenë pra për qytetarët. Dhe në këtë drejtim i kemi në rrafshin e të kështu diskutimeve teorike për sa i përket ekonomisë, sikur në ato politike mund të kisha veçuar tri rryma kryesore. Pra është rryma e parë që konsiderohet rryma e djathtë, rryma liberale, që fillon me Adam Smithin, vazhdo me David Ricardo, e pastaj e me një dimenzion pak të ndryshuar në kohrat moderne në Milton Friedmani të asaj që sot quhet neoliberalizmi, pra teoria neoliberale e ndërtimit të shtetit. Të gjitha këto pra bazohen në konkurencën e lirë si promotor i vetëm edhe i më i suksesshmi i zhvillimit ekonomik dhe në anën tjetër nga aspekti etik dhe i së drejtës, pra konsiderohet që liria individuale është bazamenti i një shoqërie të lirë. Edhe rrjedhimisht kjo liri individuale, e cila e ka dimensionin e vetë ndërmarrësisë, lirisë në treg e kështu me radhë, kjo nuk duhet cenuar në asnjë mënyrë, edhe cenuesi më i madh i kësaj lirie individuale, pra thuhet është shteti. Si rjedhoj, vjen përfundimi, konkluza e liberalizmit që sa më pak shtet, aq më mirë është shoqënia, edhe sa më pak shtet, aq më e zhvilluar është ekonomia. Pra kjo e merr dimensionin pastaj po them ekstrem të skajshëm të neoliberalizmit. Ndërkohë që është ky spektri tjetër që quhet spektri i majt, pra ku hyn socializmi, ku hyn pse kësha shtia të komunizmi, se komunizmi është diçka tjetër, po disa rrymat të socialdemokracisë e kështu me radhë, të cilat e shohin një model tjetër të zhvillimit, ku shtetin e shohin si një aktor shumë të rëndësishëm në sferën ekonomike, e veçanërisht në sferën sociale. Pra, kjo është një dimenzion që i ka munguar në fillet e hershme liberalizmit, të asaj se si mirëqenja nuk vjen vetëm përmes zhvillimit ekonomik, po vjen përmes intervenimit të shtetit veçanërisht në atë që quhet rishpërndarje pasurisë. Dhe si e tillë, pa rishpërndarje pasurisë, pak çka që ekonomia mund të zhvillohet, kjo nuk do të thotë që shoqëria jeton më mirë. Sepse ky element i rishpërndarjes pasurisë është ajo që e kushtzon një rritje ekonomike, rritje të brutoproduktit vendor, që të përkthehet në rritje të pozitës edhe mirëqenies së qytetarëve. Më thon këto janë pak a shumë dy ndarje që kanë ndodhur në botë dhe ekziston një ndarje e mesme që konsiderohet si ndarje e tretë, e cila është shkolla keynesiane, e cila ka lindur në kohën një krize të madhe financiare, pra të depresionit madh të viteve 1929-1933, dhe e cila ka vazhduar, pastaj e ka marrë, si me thonë kështu, dimenzionin institucional të saj, veçanërisht në kohërat e para luftës dytë botërore dhe gjatë luftës dytë botërore, ku të gjitha qeverit, do të kisha me thënë të perëndimit, që prej Shtetit Bashkuar të Amerikës me presidentin Roosevelt e deri te Britania e Madhe gjatë kohës luftës dytë botërore me Winston Churchillin, kanë aplikuar metoda keynesiane të intervenimit në ekonomi në mënyrë që me e nis ose me e mirëmbajt ciklin ekonomik i cili për shkak të krizës ka stagnuar. Edhe në këtë drejtim kjo është si një dimenzion i tretë, do të kisha më thënë, i shkollës ose të menduarit ekonomik, i cili edhe sot i ka degëzimet e veta, do të kisha më thënë, të ato që quhen neo-keynesianët, pra, që për çdo ditë më shumë po marrin më shumë terren, do të kisha më thënë, te kjo shkolla e të menduarit ekonomik. Dhe në këtë drejtim është një dimenzion i ri, i cili edhe pse është përdorur në praktikë nga shtetet tjera, e për këtë do të ndalim më vonë në shpjegim, është ky dimenzioni i cili formën e vet teorike ka filluar me marr pak më vonë.
më thonë nuk është se është teoretizu shumë më përpara, po është praktiku shumë ma shumë se sa që ka pas këtë dimenzionin teorik, ajo që quhet modeli i shtetit zhvillimor, i cili paka shumë është kombinim në mes të politikave dhe propozimeve keynesiane me ato që mund të konsiderohen më të majta. Pra me politika, intervenime, edhe veçanërisht me rolin e shtetit që mund të konsiderohet më i majtë. Mendoj që për me e përmbledhë tërë këtë, e kësha bo një për mu të paktën, një dallim që është thelbësor në mes të asaj që mund quhet politike djathtë dhe asaj që mund quhet politike majtë, ka shikën vështrimin ndaj shoqërisë. Te të djathtit, pavarësisht cilit ngjyrim, pavarësisht cilës epokë, një parim bazash që individi është baza e shoqërisë. Edhe nuk mund të ketë shoqëri pa një individ i cili është kogja autonom në punën e tij. Dhe të drejta duhet të jenë të drejta individuale. Pra të drejtat e njerëzit dhe të gjitha ato që lindin nga teoria e liberalizmit janë në fakt të drejta individuale. Ndërkohë që te e majta më shumë ka fokusim te kolektiviteti, te drejtat kolektive, te shoqënia si e tillë, të cilat pastaj përkthehen në të mira dhe drejta për individin. Po nuk mund të mirëmbaj e drejta individuale pa e pasni të drejtë kolektive. Për shembull, nuk mund me pas ta zëm garant të drejtave të njerëzit, pa e pas njëherë të drejtën kolektive të organizimit të shtetit. Dhe shteti që buron nga e drejta e vetëvendosjes, veçanërisht në kohën e pas luftës dytë botërore, është garanti drejtave të njerëzit edhe garanti sovranitetit, i cili pastaj prodhohet në të mira, në liri individuale të pjesëtarëve të një shoqërie të caktuar që jeton brenda atij shteti. Dhe mendoj që me këtë ndarje po përmbledhi atë që e thash deri tash për të përqendruar tash te tema veçanërisht te prezantimi i këtij modeli, them ashtu, të shtetit zhvillimor që vetëvendosja e proklamon. Mendoj që është e nëbëzdoshme para se të nisi me spjegu se qka është modeli, se qka është shteti zhvillimor dhe si zbatohetaj, ta bëjmë një, po ashtu një ndarje nga ajo se reagim ndaj qkaje është shteti zhvillimor. Sëpse shteti zhvillimor, si teori për flastash, vjen si reagim ndaj politikave neoliberale, të cilat i kanë disa një, 7 shtyllan cilat bazohen, të cilat ata i marit si postulate paka shumë të paprekshme dhe cilat si pas neoliberalve veprojnë në të njëjtën mënyrë në se cilin rast, se cilin shoqëni, se cilin shtat zhvillimit edhe gjitha këto proklamohen si kur mënyrat e vetme të një zhvillimit të një shoqëni edhe të një shteti e veçanërisht të një ekonomi. Te shteti neoliberal, tregu është i paprekshme. Pra, ky model i shtetit bazohet në supremacinë e tregut, në cilin thuhet që tregu është mekanizmi i vetëm i cili mund garantoj zhvillim ekonomik, sepse është mekanizmi i vetëm i cili përmes konkurencës së lirë edhe përmes sinjaleve që i dërgon te prodhuesit, mund të zhvilloj ato sektor edhe ato kapacitete prodhuese të cilat shoqëria mund të zhvilloj, pra që ka mundësi me zhvillu, dhe në anën tjetër të cilat i sjellin përfitime ekonomisë. Pra në këtë mënyrë, neoliberalë thonë që çfarë do ndërhyrje në treg nga një agent i jashtëm, qofta i shteti, apo një formë tjetër e informalitetit, apo kriminalizimit të tregut, e çrregullon tregun dhe si tillë e çrregullon edhe zhvillimin ekonomik, sepse i orienton kapacitetet financiare, kuadrore, resurset minerale e tjera në sektor të ekonomisë të cilat nuk mund të zhvillohen dhe si tillë ato pastaj shfaktojnë më shumë probleme ekonomike se sa që e zhvillojnë. Dhe në këtë drejtim natyrisht që supremacia e tregut të sjellë te ideja e tregtisë lirë, ku tregtia e lirë është domosdo, sepse përmes një tregtie të lirë, thonë neoliberalë, shoqënitë përcaktohen ose tregu ua përcakton se në cilat sektor, në cilat prodhime, në cilat sektor të industrisë ose të ekonomisë në përgjithësi, ata mund të ndërtojnë atë që David Ricardo qunë përparsi krahasuse, pra përparsi krahasuse në kuptimin që përbrenda një sektorit ti mund është me prodhu një malë caktuar më lirë se sa shoqëri tjera, edhe rrjedhimisht natyrisht që ti mund është me shirë këto të shtetet tjera, e me bledi qka që ti smush me prodhu me të njëjtën efikasitet, dhe si pas parimit neoliberal, pra tregtia e lirë është e vetëmja mënyrë se si ti, si shtetë, si shoqëni, si ekonomi, mund është me përcaktu se ku ki ti përparësi krahasuese, edhe rrëdhënisht ku dush të përqendrosh për të arritur zhvillimin ekonomik. Përmes tregut lirë, pastaj thuhet që konsumatori përfiton çmime më të ulta, sepse konkurenca në treg i zbret çmimet edhe i rrit cilësinë e modrave ose shërbimeve, ndërkohë që e shmang këtë tendencën e shtetit që përmes subvencioneve edhe përkrahjes për ekonominë, edhe ta çrregulloj tregun, po në anën tjetër edhe të një farë mënyrë të përfundoj në këtë qarkun e hudhjes së parave dhe mundësive, fokusimit të energjive ekonomike në një sektor i cili është i dështuar për shkak se është
për shkak se nuk mund të ndërtohet në sektor efikas. Pra, çrregullimi i tregut e sjell në situatë të tillë sipas neoliberale. E treta është që investimet e huaja janë prioritet, veçanërisht po flasim për vendet në zhvillim, pra vendet që nuk kanë një stat të kënaqshëm të zhvillimit, sepse thuhet që vendet në zhvillim, që janë tazëm si që është Kosova, si që mund jetë Shqipëria, ose vendet tjera të rajonit, asë nuk i kanë resurset e mjaftueshme financiare, pra nuk kanë kapital, nuk kanë mundësi e asë pika të akumulimit të kapitalit, po asë nuk i kanë njohurit e caktuara, asë teknologjin për të arritur një zhvillim të kënaqshëm ekonomik. Dhe për këtë shihen që investimet e huaja janë shpëtimi për shoqërit të tjera që janë si kjo e Kosovës në këtë rast. Postulati tjetër është që, natyrisht, shteti nuk do të ketë kurfarë ndikimin në ekonomi, dhe si tjilë shteti nuk bënd të ketë asë principin bëj ekonomi. Rjedhëmisht procesi privatizimit të neoliberalit është paka shumë domosdo për zhvillimin ekonomi, sepse qëfar do ndikimi, ose qëfar do pjesmarë e shtetit në ekonomi, përmes kompanive publike, ose përmes prinsisë pjeshme në kompani ose korporata, e ishkaktën të gjitha këto problemet që si pas të neoliberalve i zgjidh tregu. Pra këtë çrregullim të tregut, çrregullim të indikatorëve në treg, dhe rjedhëmisht çrregullim të lëvizjes ekonomike. Veçanërisht thonë që është i domosdoshëm liberalizimi dhe privatizimi i sektorit financiar, sepse çfarë do kontrollet të shtetit për mbi këtë, i krijon disa incentiva të rrëshme ekonomike, edhe krijon mundësinë e keqpërdorimit të parave për qëllime politike. Ta zëm për shembull një shtet, nëse e ka një bankë në sipas këtij modeli neoliberal, atëherë natyrisht që për arsye politike shteti mund të urdhërojë këtë bankë që t'jap kuda diun kredi, subvencione edhe lehtësira tjera financiare në një sektor ekonomik ose në një ndërmarrje që e bën për qëllime politike e jo për qëllime ekonomike, dhe si tilla pastaj shkon te kanalizimi i gabuar i resurseve ose potencialeve të shoqërisë. Edhe e fundit, domethënë, është që roli i vetëm që këta e shohin të shtetit përsa i përket ekonomisë, është i dy llojit. Në njërën anë të stabiliteti makrofinancial edhe makroekonomik në përgjithësi, ku përqendrohen të stabiliteti i parasë, të ruajtja e inflacionit, të minimizimi inflacionit e kështu me radhë, dhe në anën tjetër të sundimi ligjit. Pra të ndërtimi një sektori të fortë të sundimit ligjit, të gjyqësia, veçanërisht edhe të policia, të cilat e garantojnë një lëvizje të lirë të tregut, duke e përshpejtuar dhe duke e funksionalizuar veçanërisht trajtimin e të dijen e kontratave edhe obligimeve tjera që mund t'i kenë agjentët privat në treg. Dhe ta shteti ose modeli teorik i shtetit zhvillimor është linë në kundërshtim me këto postulate, në kundërshtim të këti modelit e shtetit neoliberal, e veçanërisht është i aplikueshëm për vendet që janë në zhvillim. Dhe tash po i përmendit disa pre kritikave të teoretve të shtetit zhvillimor, pre cilve e kësha përmend në base një profesor të Koreas Jugore, i cili është profesor i Cambridge-it, emrin e ka Hajum Qang, dhe nëse jeni të interesuar, ju kësha rekomandu me lezu se për një me është shumë interesant. Ka disa libra që i ka shkru për këto që i po i flasin, edhe është një prej, të pak në që akum lezu, në një prej teoretve të shtetit zhvillimore, që është ma i miri aktualisht. Te shtetit neoliberal, ose me thonë kështu mekanizmat, parimet e shtetit neoliberal, nuk kanë precedent historik. Pra nëse shkojmë në filet e hershme të industrializimit të vendeve tashmë të zhvilluara, qoftë e Britania e Madhe, qoftë Gjermania, qoftë Shtetet Bashkuara Amerikës, po edhe më vonë, pas luftës dytë botërore, të Japonia, të Korea e Jugut, të Singapuri, të Hong Kongu, Finlanda në farmase, Norvegjia në anën tjetër. Pra pak a shumë të gjitha vendet e zhvilluara, që janë sot të zhvilluara, në filet e tyre të industrializimit, kanë përdorur pikërisht politikat të tila edhe mekanizmat të tilë të shtetit zhvillimor, pa i teoretizuar, pra për sërës, pa i ngritur në nivel teorik të një shkollet të menduarit të tilë. Historikisht njihet që nuk ka pasur shtet që ka pasur treg më të mbrojtur se sa Britania e Madhe në shekullin 18-19, pra kërë ka pasur fazën e industrializimit. Tarifat mbrojtse të importit në atë kohë në Britaninë e Madhe kanë shku deri në 50%, ndërkohë që ka pasur tarifa mbrojtse pashtu të eksportit, edhe për një periudhë caktuar ndales të eksportit të azëm të leshit të deleve, kërë e kam pas kohën e zhvillimit të industrisë tekstilit në Britaninë e Madhe, që ka qenë një prej sektorve në baset parë dhe ma të sukseshëm të zhvillimit industrial. Pro këto shtete në fazën e tyre të zhvillimit e kanë mbroj tregun e tyre për prodhimit industriale në mënyrë që ta krijojnë një hapsir të caktuar për ekonominë e brendshme, për prodhimin e brendshme, që ajo të mund të zhvillohet dhe në këtë mënyrë pastaj të afiton këtë nivelin e
konkurrueshmërisë në treg në mënyrë që të jetë e gatshme për të përballur me tjerët, me prodhimet që mund të vinë nga jashtë. Për shembull, ta zëm kjo aspekti i konkurrencës, që përdoret shpesh këtu, domethënë sidomosdo, është që çfarë do malli që ne mund ta prodhojmë, do ta kishim prodhuar më mirë nëse këtë e vëmë në konkurrencë me tjerët, sepse kjo edhe do ta ulte çmimin e prodhimit vendor, për shkak të konkurrencës që vjen nga jashtë, edhe do ta arriste cilësinë, për shkak se për të mbijetuar në treg, domosdoshmërisht duhet të arritë cilësinë. Mirë, po çfarë ndodh këtu për shembull në vende si Kosova, edhe si vendet e rajonit, është që hapja e tillë tregut, çfarë kemi pas ne këtu në Kosovë për 15 vite, i ka vendosur ata pak prodhues vendor, që i kemi pasur, edhe ata pak prodhues vendor të cilë me kalimin e kohës kanë investuar në një situatë të palakmueshme, sepse që në fillet e investimeve të tyre, edhe që në fillet e fillimit të prodhimit të tyre, i kemi vendosur në konkurrencë me prodhues të të njëjtit mall, të cilët kanë qenë në një stad jashtëzakonisht të avancuar, edhe me një përvojë jashtëzakonisht të avancuar në këtë tim. Edhe kjo i bie për shembull sikur më e bën një krahasim kështu me tazëm kush janë prindtë në peditash, me fëmin e prind. Për shembull ne kam një djalë 5 vjeçar, tjetër ne kam 2 vjeçar. Tash natyrisht që unë për ata dy djemtë mi kam qef që ata me qenë konkurent. Po qof nga aspekti i dijes, qof nga aspekti i sharmit, qof nga aspekti i forcës e kështu me radhë. Dua që ata të jenë konkurent. Mirë po, këtë konkurencë dhe këtë dëshirë time dhe vullnet timin që ata me qenë konkurent me të tjerët, unë nuk e sfidoj tash kur i kam 5 vjet. Sepse po ta vendosi tash për shembull djalin tim 5 vjeçar, ta zëm në ring me një bokser 20 vjeçar, natyrisht djali jam do të humb. Po kjo do thotë që unë nuk po dua djali jam u bë konkurrent. Po dua më kon konkurrent me ata që janë pak a shumë të njëjtës fuqi dhe të njëjtës moshë dhe aftësi. Ndërkohë që sa kemi bënë me prodhime vendore është që fosh një tazëm 2 vjetore, 2 vjeçare, e kemi vendosur konkurrencë me 20 vjeçar. Edhe pastaj ku ky 20 vjeçar e ka rreh kët 2 vjeçar, na kemi thonë apo shaq se ti si e fort, apo shaq se të rreh ky 20 vjeçar, po natyrisht të rreh 20 vjeçar. Si çka ke pritë, si ka merrë 2 vjeçar, 20 vjeçar. Më thonë konkurenca po, po çfarë stadi dhe qysh, kjo është shumë e rëndësishme me e përcaktu. Tash po vim të efektet të dyta, të efektet negative që linin nga tregtia e lirë në këto stadi. Për shembull, natyrisht që dy vendet që kanë pak a shumë nivelin e ngjashëm të zhvillimit ekonomik, se nuk ka vend që ka nivelin e një, po të ngjashëm, përfitojnë nga tregtia e lirë. Për shembull, ta zëm në Evropë, Franca dhe Gjermania, kur tregtojnë ato përfitojnë nga tregtia e lirë. Pse se ato tashmë kanë një ekonomi dinamike dhe të zhvilluar për së brendshmi, edhe si tilla kanë çka i shesin njëna tjetrës. Pra dikush, për shembull Franca, është më efikase në prodhimet bujqësore, ta zëm, edhe në përpurimin e prodhimeve bujqësore, ndërkohë që Gjermania ka një efikasitet të shtuar në prodhimet industriale, teknologjike kështu me radhë. Edhe tregtia mes tyre dyre mund të jetë tregti e barabartë, sepse të dy ekonomitë kanë një nivel të caktuar të zhvillimit ekonomik. Po natyrisht që tregtia e Kosovës me Gjermaninë nuk e ka rezultatin e njëjtë, nuk e prodhon rezultatin e njëjtë, sepse Kosova është shumë prapa në zhvillimin ekonomik me Gjermaninë. Edhe rrjedhimisht hapja e trezeve, ta zëm sot mes Kosovës dhe Gjermanisë, do të ndikonte vetëm në shuarje të mundësisë për prodhim vendor brenda. Ose çka do ndodhte është që Kosova do të shndrohej në ekonomi, e cila është ekonomi subsidiare të asaj të Gjermanisë. Pra, ku natyrisht do të ndërtoheshin disa kapacitete prodhuese këtu, të cilat do të ishin të përfshira në zinxhirin e rritjes së vlerës dhe krijimit të vlerës, po që do ky zinxhir do të ishte i Gjermanisë, cilën ne do të bëshim, si më thonë, ne njëri prej vagonave të ngjitur aty. Po jo një ekonomi e cila e ka kapacitetin me rrit atë ose me kriju këtë zinxhir të vlerës brenda vendit. Dhe në këtë mënyrë Kosova do të mund të përfitonte nga tregtia e lirë me një vend i cili është pak a shumë në stat të njëjtë të zhvillimit. Ta zëm për shembull, Kosova do të përfitonte shumë nga tregtia e lirë me Shqipërinë. Jo, jemi në një stat pak a shumë të njëjtë të zhvillimit, edhe rrjedhimisht, domethënë tregtia mes dy vendeve do të arriste këtë dimensionin ekonomik edhe zhvillimin ekonomik. Po ka shumë rëndësi se me kë po bën tregti i lirë, edhe pastaj ka shumë rëndësi edhe në çfarë sektor po bën tregti i lirë. Pra njëri prej dimensioneve ku bazohet shteti zhvillimor është që shështësia e politikave, edhe shështësia e tatimeve shkakton shumë dëme në ekonomi, në këtë fazë të zhvillimit çfarë jemi ne. Pra, politikat edhe industriale, edhe fiskale, tatimore, e po edhe tregtare duhet të jenë selektive, selektive në bazë të sektorëve. Për shembull, kjo nuk kupton që ta zëm aktualisht në Kosovë, ne nuk kemi as kapacitet e dorën zemër as plan me prodhu telefona mobil. Apo jo? Edhe natyrisht që telefonat mobil do t'i blejmë nga jashtë, sepse më rrjedhën ka kërkesë dhe ka nevojë të qytetarëve. Dhe natyrisht që këta telefona mobil nuk ke kur farasyje me imbrojt, se s'ke shka mbron, s'ke prodhim të brendshëm.
Rrjedhe me 7 telefona mobil do duhet të importuoshim pa toksa doganon. Po në anën tjetër produktet që ti mundesh me i prodhu për së brashme, ose je duke i prodhu, ose ki kapacitet me i prodhu, atëherë ti vendos tarifa mbrojtëse për këto produkte. Por kjo nuk kupton që s'mundesh me pas një tarifë doganore për të gjitha produktet pavarësisht prej nga vinë ose të kujt janë ato, ose çfarë produkti fani janë ato. Po çka është selektiviteti në politikë, ose për shembull selektiviteti në politikat industriale, sepse ato duhet të jenë selektive. E keni pa shpesh herë kur deklarohen zyrtarët qeveritarë të Kosovës, kryesisht në nivel ministrash, kryeministri kështu me radhë, jo vetëm me këtë qeveri, por edhe me qeverit e kaluara, kur flasin për zhvillimin ekonomik, kanë dy gjëra në mendje. Përveç kësaj, bashkimi evropian do ta zërojmë në bashkimin evropian, e kanë edhe investimet e huaja të ta zhvillojnë vend. Pra ne bazohemi në investimet huaja. Në çfarë bën kjo? Kjo bën që ne si shoqëri pak a shumë jemi duke prit kur do të vinë investitorë nga jashtë. Po se erdhën ata do të mbesim kështu. Po erdhën ata do të hanë. Nëse s'vin ata do të mësojmë mos me hanë. Kjo bën pak a shumë që shtu e përkthim. Po një tjetër gjë që është hala më e rrezikshme me këtë mënyrë të menduarit është që kjo nëse dërgohet në ekstrem si mënyrë të menduarit kërkon që Kosova të jetë një shoqëri autarkike. Pra shoqëria autarkike nuk kupton një shoqëri që i prodhon të gjitha, është e vetë mjaftueshme. S'ka nevojë për kur gjë nga jashtë, i prodhon të gjitha. Pse? Se thonë do të vinë investitorët e huaj. Po në cilë sektor? Në çka do të vinë ata investitorë? A do të investojnë në prodhim, a do të investojnë në shërbime? A do të investojnë minjera, a në energji? A do të investojnë vetëm në minjera, në nxjerrje të mineraleve, a do të investojnë edhe në fabrika përpunuese të këtyre mineraleve që i nxjerrin? Por kjo ka rëndësi, këtu është pse politika selektive industriale. Ku ti përmes politikave mekanizma, qofshin ato fiskale, institucionale dhe tjera, ti ndërton politika tilla selektive ku për disa sektorë ki lehtësira, edhe ki nxitje, çytje të investimeve, ndërkohë për sektorë të tjerë, meqense nuk je interesuar, pra i bën politikat ashtu siç i ke sot atë. Dhe kjo do t'i orientonte pastaj edhe investimet e huaja se atë mund të vinë. Po kjo do t'tregonte edhe një lloj serioziteti planifikimit të shtetit për atë se ku do të shkojmë në kohën ose në rrugtimin tonë të zhvillimit ekonomik. Te tregu financiar dhe veçanërisht privatizimi i tij. Pra në këtu e kemi një problem si Kosovë, sot edhe, kjo problem është, si me thonë, i identifikuar dhe i vedentuar gati nga gjithë, pak qa që nuk veprohet asgjë në adrejtim. Sektori financiar, Kosovë, bankat, është akt plotësisht në duar private. Ne nuk kemi asë një bankë, e cila është madje e partneritetit publiko-privat, e lërë më bankë publike. Dhe si tila, një pjesë e konsiderushme, po pjesa ma e male e sektorit bankor, është e pronsuar nga bankat që vinë nga jashtë, kapitalit që vinë nga jashtë. 70% të tregut të bankave sot, është të bankave të huaja, që janë mas pari Prokrediti që është banka më e madhe, pastaj Raiffeisen e dyta, mos gabofsha në LBA është e treta, TB e katërta, BKT-ja e pesta, kështu me radhë. Edhe i ketë dy banka ose tri që janë në gruaj kapital vendor, po pjesëmarrja të cilave në tregun vendor është e papërfillshme. Po nuk luajnë kurfar roli. Një sistem bankor është i shëndetshëm për dy arsye kryesore, ose është i dobishëm për dy arsye kryesore. Njërën anë është i shëndetshëm në vete, pra është sistem bankor i cili nuk ka probleme, niveli i kredive të këqija është i ulët, edhe përfitimet për bankat janë stabile edhe të larta, edhe nuk rrezikohet nga mungesa e likuiditetit ose nga mungesa, ta zëm një çrregullim i madh i cili mund të shkaktonte trazira të mëdha në sistemin bankor. Dhe në këtë drejtim sistemi bankor i Kosovës mund të thuhet shumë lehtë që është shumë i mirë. Apo jo, pra nuk ka pas asnjëherë rrezik sistemi bankor që as të humbë likuiditet, të mbetet pa likuiditet, sepse bankat të gjitha janë mbi likuide, pra janë më shumë likuide sa që do të duhej, edhe në anën tjetër profitet për bankat dorën zemë nuk kanë qenë kur të rrezikuara. Edhe ato i kanë një trend të vazhdueshëm të rritjes, por nuk është se po bin profitet e bankat, neto profitet në fund vitit, po janë në rritje. Pra në këtë drejtim sektori bankor i Kosovës mund të llogaritet shumë i suksesshëm. Edhe keni dëgjuar shpesh që edhe përfaqësuesit e bankës qendrore, po edhe shoqata e bankave thonë që sektori bankor në Kosovë është një prej më të mirëve në rajon. Edhe ka shumë mundësi që në këtë drejtim, pra në këto fusha që i përmendon, për një më është më i miri në rajon. Se niveli i kredive të këqija në Kosovë është më i ulët nëse krahasohet me të gjitha vendet e rajonit, ndërkohë që profitet e bankave, jo se shumë absolute, por si raport në mes të depozitave edhe kredive të dhëna janë shumë të larta në Kosovë. Mirë po, sektori bankor është i rëndësishëm për ekonominë e vendit shumë më shumë në drejtim tjetër, pra në nivelin e kreditimit që ai ja bën ekonomisë. Edhe në këtë drejtim sektori bankor i Kosovës del jashtëzakonisht i dështuar. Pra kreditimi që sektori bankor i Kosovës ja ka bërë ekonomisë së Kosovës është minimal. Pra edhe ato kreditë që janë dhënë, një pjesë e konsiderueshme e portfoleve të kredive janë kredite konsumatore, të cilat janë të nivelit të ulët, kamat të lartë, po të cilat e kanë, si më thonë, edhe kthimin e menjëhershëm, edhe nuk bartin risk siç do të bartin investimet në ekonomi.
Pra përgjithsisht sektori bankar, i cili është i bazuar kryekëpërt në pronësi private mbi bankat, udhëhiqen sipas logjikës afatshkurt, edhe sipas logjikës që në anglisht quhet risk averse, pra që kanë aversion ndaj riskut. Do të thonë që nuk kanë apetit për risk, nuk janë gatshëm me hyrë në rrezik, në rreziqe. Edhe si tilla ato, do të thonë marrin vendime ose japin kredi vetëm për ato kredina të cilat edhe janë afatshkurt që kanë kthimin e mëhershëm, edhe që konsiderohen më stabile. Edhe në këtë drejtim sektori bankar i Kosovës sot nuk është i përshtatshëm për me përkra një model të zhvillimit ekonomik i cili do në zemë do të kemi pasysh është afatgjatë, për nuk mund të jetë afatshkurt për me arrit një nivel një stat të caktuar të zhvillimit. Dhe si i till, sektori bankar është i padobishëm për zhvillimin e Kosovës. Te investimet e huja, përveç asaj që e përmenda, dhe më thonë të problemi që ekziston me këtë mënyrë të shpresës në investimet e huja, është edhe problemi tjetër që nëse shikohet historikisht, për dhe aktualisht në përbot, raporti në mes të vendeve që marë investimet të huja, është kogja i pabarabartë. Pra, dikun në vitin 2000, vetëm 15% të investimet të huja globale kanë shku në vendet që kanë qenë të pashvilluara, që kryesisht konsiderohen vende jugo, se që kjo jugo i pashvilluar, krahasuar me veriu në zhvilluar. Ndërkohë që pjesa më e madhe e investimeve për atë vit kanë shkuar në Kinë. Tash, kjo e tregon të vërtetën për investimet e huja direkt. Se investimet e huja i vinë si pasoj e zhvillimit tashmë të nisur për së branshmi, dhe nuk janë nxitës ose promotor të zhvillimit. Më thonë, siç po tentojmë ne ta bëjmë këtu në Kosovë. Se këtu në Kosovë, na po presim që zhvillimet e huja me e nisë zhvillimin ekonomik. Ndërkohë që investimet e huja vinë në një vend kur tashmë ka nisë zhvillimi ekonomik. Kur tashmë kemi një ekonomi dinamike, e cila natyrisht që, si më thonë, ka arrit një stat, ku edhe mundet me absorbu investimet huja, po që besa edhe kryon mundësi më të mëdha investimi edhe përfitim. Dhe si tila, kjo mbështetje e shpresës 100% në investimet huja për zhvillim ekonomik, duke mos bërë asgjë për të nisur këtë zhvillim për së branshmi, kryon vetëm një loj zgjatimi të një situate që farë po e shohim deri që e kemi deri sot, më thonë për këto 15-16 vite që kur mund të konsideromi të lirë nga Serbia. Dhe për fund, kjo na sjell të një temë tjetër që është pashtu një reagim ndaj të modelit neoliberal të shtetit, është që zhvillimi bëron nga brenda. Për të e thash, zhvillimi bëron nga brenda dhe duhet të njësë me forcat tonë. Dhe në momenti kur të njësë, a i pastaj mund të ndihmohet nga jashtë në aspekt të caktuar, në mënyrat të caktuar. Mirë, për në asë një mënyrë nuk mund të njësë dhe të shpresojmë që do të njësë nga brenda. Dhe të një përmbledhje kështu, them e sentimentit edhe të menduarit ose të emocionit kolektiv që ekziston një, që është i dallueshëm ose i ndryshëm prej asaj se si në një shtet neoliberal edhe në një shtet zhvillimor, janë dy mënyrat menduarit që i kanë njerëzit, përgjithësi, kolektivisht, po flashtu individualisht. Shteti neoliberal, ose parimet neoliberal e shtetit, edhe llogarisin, po pastaj edhe ushqejnë një shoqëri pesimiste. Pra kryesisht është pesimiste ajo shoqëri, e cila mendon edhe është e bindur që zhvillimi nuk mund ta bëj vetë, po duhet vit dikush nga jashtë ta bëj. Që mendon që shteti që ka kriju vetë, pra, që shteti është institucion për bashkim i forcave tona, të cilin e sheh si rrezik për zhvillimin e vetë, dhe në përgjithësi që mendon që asgjë që është brenda nuk mund të jetë më e mirë se ajo që mund të vijë nga jashtë. Por kjo është një shoqëri që kryesisht e ka një mendim për vete pesimist. Ndërkohë që modeli i shtetit zhvillimor edhe bazohet, po edhe ushqen një optimizëm të shoqërisë. Pra që nënkupton që ne mund të bëhemi bashkë, edhe ne mund të zhvillojmë vendin tonë. Pra mund të nisim nga forca tona, edhe si tillë ne pastaj edhe bëhemi partner të dëshirueshëm edhe për qoftë investimin nga jashtë, apo shtetin nga jashtë e kështu me radhë. Ne shoqëri e tillë optimiste, ne kemi qenë këtu në Kosovë për një kohë gjatë. Kujdo që i kujtohet viti tazëm 99, pjesa e dytë po flasë, që pjesa e parë, se pjesa e parë ka qenë, më thonë, nuk kemi qenë ashtu, po në pjesën e dytë vitit, pastaj viti 2000, viti 2001, kështu më ra, ju kujtohet që prej tistë atyre refugjatve që i kishtë ndjek ushtria dhe policia serbe nga Kosova,
dikun afër 1 milion njerëz, një pjesë e madhe e tyre janë kthyer më një herë muajt e parë të pas hyrjes së forcave të NATO-s në Kosovë. Edhe kjo tregon se ata kanë pasur një optimizëm për vendin. Por qytetarët e Kosovës janë kthyer në Kosovë me shpresën se tash do ta ketë mundësinë me rrinë ndërtuar dhe zhvilluar Kosovën. Edhe si janë kthyer në Kosovë, pjesa më e madhe e punëtorëve që ishin përjashtuar nga puna, nga fabrikat në kohën e Miloševićit, janë kthyer fabrikat e veta. Edhe shumica prej tyre pa kurfar kompenzimi material kanë filluar me i pastru fabrikat e veta, një pjesë me i rindërtu ato, me intervenu për asë sa kanë mujtë edhe sa kanë pas mjetë materiale, me i këthy në funksion makinerit e kështu më ronë. Pro ka qenë popull optimist. Shtëpit kanë fillu me i rindërtu vetë, edhe kanë fillu me bo planet që është Kosovën tash dhe ta zhvillojmë. Edhe këtë optimizm, institucionet e Kosovës, atëherë në nënmikun dhe pas ta e kanë vazhdu edhe institucionet qendrore, e kanë luftu me një pesimizm. Shpesh edhe duke e ndalë në mënyrë të brutale atë zhvillim ose atë punë të njerëzve që e kanë pasur nëpër kapacitetet industriale të vendit. Për shembull, mund kujtohet OKM-ja në vitin 2000 ose 2001, më mirë thënë, kur ka vendosur me nisni proces privatizimi, jo pa ndaluar gjithë këtyre punëtorëve punën nëpër fabrikat e veta. Pra ka thonë, mos vazhdoni tutje, ndalni që tuk është, se to fabrika kemi mishi. Edhe kanë fillu me shqitjën e fabrikave. Ato që janë shqitë ma voni, kanë lo aty punëtor dhe diku me marë qira dhe me marë kanë i rogë, po si do qofë procesi prodhimit, leqi se kanë nëzit, po e kanë nalë shpesh herë edhe me polici. Dhe më thonë, këta edhe atë popull optimist, këta e kanë ndru me polici se e kanë detyru mu bo pesimist. Ti s'mund është, do të me arë dikush nga jashtë që mund. Edhe rrë dhe mishë tash kemi arë me një fazë, ku në sondazhet e fundit që i bën Gallupi, na për të herë ma shumë dalin si popull pesimist. Edhe natyrisht nuk ka indikator më të madh të pesimizmit për shtetin se sa afërsisht 100.000 vetë ose 50.000, çfarë do të qoftë numri zyrtar, që kanë shuh Kosovën, më thonë gjatë fund vitit 2014 dhe fillim 2015. Por për një popull ekstrem optimist, i cili në optimizmin e vet ka qenë plotësisht iracional, do të kisha më thënë, kemi përfunduar në një popull ekstrem pesimist, ku prapë kemi përfunduar në një fazë të tmerrshme iracionale. Në pejt dikujna që menon që unë mujmë i botë të gjitha, kemi përfundu në dikon që menon që unë s'mujmë i botë përgja. Kjo është ka përcim këgja i malë. E kjo nuk është qështje vetëm e historisë. Këtu është intervenim i institucionëve caktuara, politike, ekonomike e tjera, për me e kriju një situatë tjilë. Edhe kjo është modeli i shtetit neoliberal, i cili në shumicën e aspekteve të veta, është instaluar tashmë në Kosovë edhe është bërë një famënyre në heshtje. Unë po e përfundoj me kaq, sepse më duket të zgjata pak më shumë, natyrisht përmes pyetjeve do të mund t'i prekim edhe tema tjera.